Përshëndetje miq të emisionit Impact, jemi të takuar sigurisht si çdo javë, sot në fakt do të flasim për shkollat e mesme në përgjithësi, për shkollat nëntëvjeçare dhe për ato të mesme. Në fakt ka qarkulluar ditët e fundit një pyetësor i cili ka ngritur shqetësim tek prindërit, por jo vetëm tek prindërit. Në fakt për këtë temë dhe për të tjera ne do të flasim në këtë emision pa u zgjatur edhe më tej. Kemi të ftuara dy gazetare, kemi Dorianën Bezat, përshëndetje, mirë se keni ardhur, dhe Rashelën, gazetare të News 24, mos gaboj, që të dyja përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Në fakt, ajo që ka bërë më shumë zhurmë ditët e fundit ka qenë një pyetësor shpërndar shkollave nëntëvjeçare, fëmijëve, adoleshentëve, mund t'i quajmë në këtë moshë janë adoleshent, 11, 12 deri në 13 vjeç, ku i është folur hapur dhe i është kërkuar atyre të japin një mendim, ndoshta, ose dhe ato çfarë ato kanë përjetuar në lidhje me seksin. Pra, seks oral, anal, e lloje të tjera, në fakt, kjo ka tronditur goxha prindërit. Si paraprakisht, si e mendoni rastin në fjalë që është si shqetësim, Dorianën e kemi dhe nën, në mos gaboj, dhe si nën. Ky është një rast flagrant dhe si shumë gjëra të tjera në shkollat shqiptare, është një eksperiment i radhës ku nuk mendohet gjatë për shëndetin mendor të fëmijës, për gjendjen e tyre psikologjike, por merren formular, merren modele nga jashtë dhe implementohen në shkollat tona, po pa u bërë një parapërgatitje për të parë nivelin e këtyre fëmijëve, qoftë në zhvillimin e tyre në moshë, po ashtu edhe në zhvillimin psikologjik. Pasi një fëmijë shqiptar nuk është i barabartë, po themi një fëmijë amerikan. Mund të jenë të 12 vjeç, pa ata vinë nga një kulturë tjetër, kurse fëmijët shqiptar vinë nga një kulturë tjetër. Një fëmijë shqiptar i moshës 10 vjeç nuk flet hapur për seksin apo edhe për tema të ngjashme, pasi ne vim nga familje patriarkale. Prindërit shqiptarë kanë ende kompleks, megjithëse nuk duhet të jetë, por e kanë ende kompleks të flasin me fëmijën në lidhje me seksin, në lidhje me eksperiencat. Por pos kësaj, ajo Dorena që mund habit më tepër është që një fëmijë 10 vjeç, 12 vjeç, unë kam përshtypjen që është i paprigatitur për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje. Janë terma që zor se një fëmijë i moshës 10-11 vjeç mund t'i di se çfarë do të thonë dhe mund të kërkojë, mund të ngrej dëshirën te ky fëmijë për të kërkuar dhe më tepër dhe për të mësuar ndoshta gjëra që ndoshta edhe më pas nuk mund t'i pranojë. Prandaj thash që është deri dhunimi i fëmijëve kjo, pasi në moshën 10 vjeç apo rreth kësaj moshe fëmijët besoj marrin informacionet e para si kanë ardhur në jetë, marrin informacionet e para në lidhje me marrëdhëniet që kanë një mashkull dhe një femër e rritur, në lidhje me riprodhimin, ndërsa të bombardohesh me të tilla terminologji, një fëmijë pëson shok psikologjik dhe duke qenë se fëmijët nga natyra janë shumë të kurioztar për të dëgjuar, kur kanë marrë atë formularin dhe kur kanë qeshur me shokët e vet se nuk e dinë ende çfarë janë, ata thellohen më shumë për të kuptuar këto terma që nuk i njohin, për të kuptuar çfarë janë. Dhe në vend që këta fëmijët ne t'i orientojmë që të marrin informacion apo të mbushin kohën e lirë me diçka më të vlefshme për jetën e tyre, ne që 10 vjeç i bombardojmë me ca terma që ata duke u lumtuar marrin një tjetër drejtim që një fëmijë nuk duhet ta ketë. Dhe unë nuk e kuptoj. A ka psikolog Ministria e Arsimit, a ka shkolla psikolog që të mund të kaloj fillimisht në një filtr, sepse çfarë ndodh? Ky nuk është vetëm rasti i parë në shkolla. Megjithëse unë nuk e mbuloj arsimin dhe se çfarë ndodh në shkolla, por nëpër media është ngritur shpesh shqetësim që nëpër shkolla futen formular, futen libra, futen materiale që nuk kalojnë në filtr dhe jo më larg se vjet u denoncua nga një emision investigativ që në shkolla ishte futur një libër i papërshtatshëm me figura të papërshtatshme për fëmijë në fillore. Ky është një rast flagrant që nuk mjafton një emision, po gjithë si shoqëri civile ne duhet të angazhohemi, pasi nëse ne i vjedhim fëmirin këtyre fëmijëve, ne i kemi prishur një hallkë shumë të rëndësishme, pasi fëmiria
nisur edhe nga eksperienca ime, por edhe nga shumë gjëra që kam lexuar që familja është ajo hallka kryesore në vijimin e jetës së njeriut. Është ajo periudhë e jetës që ti duhet të imagjinosh gjëra, të mbushësh bagazhin me gjëra që dashur pa dashur kur të rritesh vetë jeta nuk do kesh më kohë të luash, nuk do kesh më kohë të imagjinosh, të pikturosh. Pse duhet ja vjedhim fëmirin këtyre fëmijëve me formular të tillë e me materiale të tilla? Ka shumë kohë që ai do jetë adoleshent, do jetë i rritur, që do flas për seksin e për eksperiencat e veta, e për shumë gjëra të tjera. Pse duhet që t'ja vjedhim fëmirin aq i vogël dhe aq më tepër që atë informacion ai e merr në rrugë, e merr në shoqëri, e merr ku di unë. Pse duhet t'ja ofrojmë ne me formulare dhe me libra të pakonsultuar që fëmijën i japim një informacion që nuk ka çfarë i duhet, dhe çfarë do lloj studimi që të jetë ky dhe çfarë do lloj vlere që të ketë ky formular, do jetë, besoj, prevalon më shumë ajo pastërtia fëmijërore dhe paqja që kanë fëmijët, është me vlefshme se sa një studim që nuk e dim as për çfarë shërben, sepse këtu është një paradoks i madh. Këtu futen formular, këtu futen libra dhe asnjëherë nuk ju thuhet as prindërve dhe as opinionit që për çfarë shërbejnë. Në fakt edhe në rastin më të fundit të formularit, vetë prindërit nuk kanë qenë të informuar, në mos gaboj Rachel, ka qenë pikërisht deputetja Albana Vokshi, PD-s, e cila e ka ngritur këtë si shqetësim dhe atëherë prindërit janë alarmuar dhe kanë thënë se është pyetësor. Rashila e ka ndjekur më nga afër, në mos gaboj, sepse është dhe gazetarja që e ndjek Rachel sektorin, po, që ndjek këtë sektor. Sipas informacioneve, çfarë lloj reagimesh kemi patur nga të dyja kampet, si nga PD-ja, PS-ja, Ministria e Arsimit ka patur një reagim së fundmi dhe prindërit vetë pastaj si janë njohur me këtë shqetësim dhe si kanë reaguar? Pikërisht për këtë, duke qenë se unë jam e sektorit, që mbuloj sektorin e arsimit dhe jam në dijeni të reagimeve të ndryshme, qofshin ato institucionale, qofshin nga ana e prindërve. Për të nisur në fakt nga fillimi, ato kanë qenë një sasi pyetjesh që janë drejtuar tek nxënësit të moshës 11, 13 dhe 15 vjeç. Dhe bëhet fjalë për disa pyetje, pas pyetjeve 45, pra kanë qenë një listë pyetjesh, të cilat në fakt janë drejtuar vetëm nxënësve 15 vjeçar. Pra, në një farë mënyre është munduar të bëhet një seleksionim. Dhe nga ana e Ministrisë së Arsimit në lidhje me këtë, pasi rasti u bë tmerrsisht mediatik dhe pati reagime të ndryshme, sigurisht edhe nga prindrit që duhet thënë janë përballur për herë të parë pasi u bë publike në media, duke mos qenë në dieni paraprakisht. Nga ana e Ministrisë së Arsimit është thënë që i njëjti studim, i cili është bërë për të marrë për të mësuar më shumë në lidhje me shëndetin fizik të fëmijëve të kësaj kategorie, është një studim i cili është kryer paralelisht në 45-48 vende në të gjithë botën. Pra edhe Shqipëria është bërë pjesë dhe kjo gjë ka nisur të implementohet nga viti 2009-2010. Pra edhe statistikat që do mblidheshin këtë vit do ishin në një formë krahasimore edhe me vitet e tjera. Pra kjo për sa i përket panoramës, pra është bërë një përpjekje për të pasur një seleksionim, por nga ana tjetër pyetja e madhe që është truar edhe nga ekspertët me të cilët unë sigurisht kam pasur edhe biseda, ka qenë fakti që të tilla pyetje, të cilat futen në detaje të formave se si kryen marrëdhëniet seksuale, pasi do ishte normale nëse ti bën një pyetje, po them unë generaliste, nëse kryen ose jo marrëdhënie seksuale, duke qenë se ata në pubertet është absolutisht, sepse pragu dhe ka njohuri, deri aty ka njohuri për sa i përket. Por ka pasur pra janë kërkuar detaje rreth formave se si kryen këto marrëdhënie seksuale dhe pikërisht këtu ekspertët kanë reaguar dhe kanë thënë që tilla pyetje në fakt ndalohen edhe nga organizata botërore e shëndetit, sepse në këtë pikë ti futesh në cënimin e asaj që është njohuria e fëmijëve për të kthyer përgjigje. Ndoshta këto janë shpeshherë pyetje suggestionuese dhe të befasishme edhe për një të rritur, që ndoshta kompleksohet për të thënë etj, edhe pse ky është perceptuar si një formular anonim, pra ku asnjëri nuk do identifikojë prej tyre, por fakti që ti përballesh me tilla pyetje, ndoshta të shton edhe kurreshtin për të mësuar dhe ne në këtë pikë nuk e dim se sa e dëmshme është për vetë këto fëmijë
sepse në fund të ditës ato janë fëmijë. Pra që i duhet përballen me terma që ndoshta nuk kanë biseduar me prindrit dhe kjo ka qenë një nga reagimet e prindërve. Pra kjo është temë shumë sensitive. Dhe në pikën që Doriana theksoi, fakti që flasim për një kulturë shqiptare, e cila duhet thënë duke nisur edhe nga ne, ndoshta edhe nga unë, e cila i përkas një brezi jo dhe shumë të madh, pra që ndoshta ndryshimet, kurrikulat e reja, liberalizimi ka qenë më i madh i informacionit dhe edhe mua më është dhënë një informacion tmerrsisht i moderuar nga ana e prindërve të mi, familjes time, qoftë edhe nga shoqëria që ne flisnim. Pra, janë terma dhe temë shumë e kujdesshme për të folur, sepse ne ende nuk e dim pasojat që mund të ketë kjo. Do të thënë ai justifikimi që nuk po bëhet vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë vende të tjera, nuk pi ujë këtu, sepse ne jemi një kulturë ndryshe, nuk mund ta krahasosh një shqiptar me një nxënës të një vendi tjetër që ndoshta ka një qasje tjetër ndaj sekstit. Megjithatë, shqetësimeve dhe problemeve të ndryshme, sepse kemi dhe shqetësime dhe probleme të ndryshme të cilat ndoshta vendet e tjera, ato që janë më në zhvillim nuk i kanë, këto që kemi ne aktualisht që janë primare, do thoja unë, kundrejt këtyre pyetjeve që Ministria e Arsimit ka marrë përsipër që t'ja bëj këtyre nxënësve. Në fakt flasim për Ministrinë e Arsimit duke qenë se është institucioni që merret përgjegjës për shkollat, por në fakt ky studim nuk është kryer nga Ministria e Arsimit. Pra ndoshta pjesën e filtrimit nuk e ka pasur drejt për drejt Ministria e Arsimit për thënë, duke qenë se ka qenë bashkëpunëtore për faktin që kjo kryhej në këtë grup moshë edhe në shkolla. Po duhet thënë edhe një gjë tjetër, për të qenë, po them unë, edhe drejt në formën e gjykimit. Ne nuk e dim se çfarë rëndësie ka ky si formular edhe si pyetësor. Pra në çfarë statistikash të rëndësishme na nxjerr. Dhe në këtë pikë Ministria e Arsimit për pjesën institucionale është përgjigjur që nëse do kishte ndryshim, pra qoftë censurim në termin e përditshëm të këtyre pyetjeve, atëherë ti përjashtohesh automatikisht nga pjesa e studimit që është në rang global, pra që përfshin këto 45 shtete në gjithë botën. Pra në këtë pikë po them që nëse do bëhej ose nuk do bëhej fare, ose për të qenë pjesë e këtij studimi, atëherë ti duhej që ta bëje të plot, në të kundërt atëherë nuk mund të ishe pjesë. Në fakt mund të silli kjo. Kjo është edhe një terr informacioni. Domethënë, Ministria e Arsimit e lejon që ky formular të kalojë në shkolla sepse bëjmë ose bëjmë fare. Po mirë, ti merr riskun që ti ekspozosh sta fëmijë me këtë informacion dhe në të kundër nuk i jep prindërve informacionin për çfarë do shërbej kjo. Që, ne po e marrim të mirëqen këtë, që po e marrim përsipër riskun që fëmijëve t'ja u bëjmë këto pyetje që pavarësisht se do t'i shokojnë, do vlejnë për një gjë, për çfarë? Ne nuk e dim për çfarë shërben kjo. Ministria e Arsimit nuk jep informacion. Prindërit nuk informohen çfarë po futet në shkolla. Atëherë na është bërë shkolla një institucion që kemi frikë të çojmë fëmijën se nuk e dim çfarë do t'i ndodh. Një ditë shkon një grup i një komuniteti dhe tregon kauzën e vet, ditën tjetër futen ca libra që ne nuk i dim nga e kanë origjinën, ditën tjetër futen ca formular. Çfarë është shkolla? Është institucion shtetëror ku fëmijët ruhen, ku ruhen të drejtat e fëmijëve, ku fëmijët shkojnë për t'u informuar edhe për t'u formuar, apo është një institucion ku thjesht fëmijët janë si kavje, po e përdor pak të rëndë të termin, janë si kavje dhe hajtë të plotësojnë formulare dhe të bëjmë metoda çfarë të na vi përmbar? Çfarë është shkolla? Në fakt, në këtë pikë do doja ta theksoja pjesën që fakti që ne flasim për shkolla dhe flasim për nënvjeçaren, pra që është shkollë e detyrueshme, ku aq më tepër për fëmijë të cilët janë minoren, pra ka një varësi shumë të fortë nga prindrit dhe në vendimarrje të tilla që janë të një rëndësie, po them, edhe psikologjike nga ana e fëmijëve, por qoftë edhe për kurrikulat më të thjeshta që ju ofrohet fëmijëve, mendoj që prindrit duhet të jenë patjetër në dieni. Jo vetëm që duhet të jenë dieni, por duhet të ngrihen prindërit duhet të ngrihen dhe të kenë të ketë në përshkolla një bord të prindërve, të cilët duhet merren jo vetëm me këto pyetje, po me çdo lloj gjë tjetër që ndodh në shkollë, që prindit jo vetëm të jenë dieni, por edhe ta pleqërojnë ato çfarë është e mira për t'u futur apo jo në shkolla. Sepse në këtë rast
kemi mirë që nuk kemi informacion, prindërit nuk kanë informacion, mirë që revoltohen, po mund të kemi pastaj dhe përplasje të shkollave me vetë prindërit, ndërkohë që nuk është, kam përshtypjen, nuk është përgjegjësia e mësuesve ose drejtoreshave në këtë rast për të patur një përplasje dypalëshe të prindërve me drejtoreshën ose ku ta diun. Pra edhe kjo besoj se duhet ketë jo vetëm që të jenë të informuar, por që të kenë një bord që të merren më nga afër me këto, me gjitha shqetësimet që mund t'i kalojnë fëmijëve të tyre. Në gjykimin tim ne kemi një Ministri Arsimi e cila ka komplekse me vete. Mjafton që ky është një studim i huaj dhe neglizhojnë që të angazhojnë filtrat e tyre, se padyshim që filtra ka, po thjesht ata nuk angazhohen. Mjaftojnë vetëm me faktin që ky është i huaj, është bërë në disa vende të tjera, le të bëhet edhe te ne dhe nuk mendohet pastaj pasojat që mund të sjelli. Sepse një fëmijë 15 vjeç, unë nuk e dija që shket në fakt për një fëmijë i cili mund të marrë unë nuk e dija që këto pyetjet ju bën fëmijëve 15 vjeç, tani e mësova nga Rashela, po dhe 15 vjeç është një moshë delikate. Ti njihesh me seksualitetin tënd në 15 vjeç, rrallë tek mund të ketë fëmijë që edhe mund të kenë pasur në një eksperiencë të vogël seksuale, por në atë moshë fëmijët mjafton të puthin një shoqe në faqe ose në buzë dhe quajnë gjë të madhe, dhe mendon nga një puthje e lirë femërore ne kalojmë në informacione shumë të detajuara që fëmija ku do ketë informacion se çfarë është një lloj seksi, do kërkojë në Google, sepse për fat keq fëmijët që në moshë shumë të vogël kanë akses në këto faqet e internetit. Jo vetëm ajo, po që në një farë mënyrë më të mos ndihesh dhe keq, sepse nëse ty të bëhet një lloj pyetje dhe ti nuk din të përgjigjesh. Jo, me prindërit nuk besoj që ta ketë. Nuk e kanë aq këtë komoditetin që të flasim me këto terma me prindërit, sepse besoj që ne jemi një shoqëri e mbyllur ende. Mund të flasim me prindërit në vija të përgjithshme ose në informacione të domosdoshme, po kaq me detaj që të flasim me prindërit edhe në shoqëritë e janë shkalojmë këto tema, jo më me prindrit, atëherë fëmia ku do e gjej, ku do e shuaj kurreshtin e vet, ky formulari që më erdhi mua që unë e kam bërë këtë veprim apo jo, unë nuk e di çfarë është, atëherë do e kërkoj në Google. E kërkoj në Google me këtë tok fjalësh dhe fëmia përballet me ca gjëra që nuk duhet të përballet. Atëherë ky është dëmi më i madh që ne po i bëjmë adoleshentëve shqiptar, të po i bëjmë fëmijëve shqiptar. Ndërkohë që detyra e shkollave duhet të ishte që fëmijët të qëndrojnë sa më larg këtyre, që të kërkojnë në Google si mund të ushqesh shëndetshëm, si mund të bësh ushtrime të shëndetshme për trupin, si mund të mbush shkollën e lirë, cilat janë titujt e librave që mund t'i lexosh për sezonin e verës, ne i detyrojmë fëmijët që të kërkojnë në Google disa gjëra që s'janë fare për moshën e tyre. Dhe a ka dëm më të madh se kjo? Kur ti atyre ju vjet fëmirin? Unë besoj nuk ka. Po, Rachel, si e mendon, domethënë, a është dëmshme për fëmijët? A duhet një kontroll më i tepër, ndoshta i prindërve? Ndoshta ka dhe fëmijë që janë të mbyllur dhe që nuk ndoshta i diskutojnë fare këto çështje me prindërit e tyre. Janë të stepur, ndoshta dhe nuk tregojnë që kanë marrë një formular në shkollë dhe që hajt mund ndihmoni pak po ta plotsojnë, po mundohen fshehur azi ta plotsojnë vetë dhe përballen me atë çfarë tha Doriana. Si e shikoni, si të gjithën këtë çështje? Po flasim për fëmijë që janë 15 vjeç dhe unë këtu të doja ndaloja. Edhe pse mund të jetë një moshë ku ndoshta ti ke nisur të kuptosh pra pjesë të vetes trupore, seksualitetin tënd, por fare mirë përqindja më e madhe, pra është që fakti ti të mos jesh i përfshirë në një marrëdhënie seksuale. Pra, këtu krijohet edhe pika e konfuzitetit të parë. Dhe unë mendoj që kjo mund të ketë qenë edhe pjesa më konfuze e këtyre 15 vjeçarëve. Pastaj sigurisht që edhe unë mendoj që pjesa e kuriozitetit të shtuar, pra bëhesh kurioz për një gjë për cilën ti nuk ke pse të kuriozosh deri në pikën që ndoshta fillon dhe kërkon informacion. Ne nuk e dim nëse aty ka qenë edhe mundësia që ti thjesht mos përgjigjesh, ta kalosh,
Apo, pra, Po gjithsesi ti e ke lexuar atë. E ke lexuar. Dhe një gjë kur e lexon të ngacmon për ta ditur se çfarë është. Aq më tepër kur ti nuk e di. Domethënë edhe përpiqesh. Megjithatë, unë sërish do qëndroja tek pjesa e mungesës së informacionit. Tek mungesa e informacionit, pra ne flasim për këtë çështje, por sigurisht fakti që e devijojmë gjithmonë në aspektin etik të trajtimit të gjës, në aspektin e sa janë cënuar ose jo të drejtat e fëmijëve, kjo tregon që realisht ne nuk kemi një informacion dhe për mua kjo është më shqetësuese. Fakti që të tilla formular apo orë të hapura për të cilat sigurisht që janë ato që ti edhe përmendë, pra janë komunitete ndryshme, janë target audienca të ndryshme që ndoshta mund shkojnë të japin, po them përtej pjesës komunitetit LGBTI që Doriana edhe specifikoi, mund të jenë orë të ndryshme të lira, por fakti që ti nuk ke informacion për këto orë të lira, për këto formular që plotësohen, kur dhe veçanërisht për prindrit, të cilët pra kanë duhet që fëmijët, prindërit mos kenë dijeni se çfarë bëjnë fëmijët në shkollë, mos kenë një bord drejtues që paraprakisht të merret me çdo gjë që hyn në shkollë, të jenë paralajmëruar. Në këtë rast është për t'u habitur në fakt, po, këtu kalojmë në një problem tjetër, të cilën unë si duke qenë se mbuloj këtë si sektor e di që lidhet me mungesën e bordeve të prindërve, komitetit që quhet. Megjithatë, kjo është çështje tjetër. Pra, në këtë pikë nuk është vetëm struktura e ministrisë apo e shkollave si strukturë institucionale. Këtu është, mund të them unë, edhe gatishmëria e prindërve për t'u angazhuar së bashku për një gjë e cila është në ndihmë të fëmijëve tyre për të tilla probleme, qoftë edhe diskutime të cilat mund të lindin. Nga eksperjenca Rachela që kam pasur unë kur kam qenë nxënëse, ne një herë në muaj kishim të detyruar të bënim mbledhje me prindër. Besoj kjo traditë vijon nëpër shkolla apo jo? Vijon, po kur flasim për bordin, flasim për një gjë tjetër. Meqense bordet nuk funksionojnë dhe prindrit nuk kanë gatishmërinë që t'i ndërtojnë këto komitete, atëherë një herë në muaj që bëhen këto mbledhje me prindrit, a nuk mund të jetë një shpallje, po them si alternativë që edhe shkolla, edhe ministria ta ish barë nga vetja që thotë shikoni ju informuam që ky formular shërben për këtë gjë dhe prandaj po kryhet. Mundet që të viheshin në djeni prindrit që ata pastaj prindërit tani më është bërë si rregull që prindërit e bëjnë mbledhje në veçmas me mësuese, në kujdestare. Domethënë më keq akoma për shkollën që ti kur e takon personalisht prindrin duhet t'i vesh në djeni nga një prindrit. Vetëm në sasi, ideja është që ti merr informacionin për fëmijën tënd dhe ka pjesa tjetër, pastaj është një terr i vërtet, domethënë se çfarë ndodh nëpër shkolla nuk dihet. Dhe nuk t'u japin informacion, përveç informacionit që në media dhe ky fëmia juaj ka bërë këtë ecuri në shkollë, në lëndë të caktuara. Ky është informacion që t'jepet dhe t'jepet veçmas për të ruajtur privatinë e fëmijës dhe familjes që ka fëmijën. Më pëlqen ky ndryshim që është bërë, që nuk bëhen më mbledhje kolektive, ky i mirë, ky i keq, se dhe fëmia duhet ta ruajë atë figurën e vet. Por, kur ti merr informacion që fëmia juaj ka bërë këtë ecuri në lëndë të caktuara, ti duhet marrësh edhe informacion që fëmia juaj këtë muaj do marr këtë informacion. A jeni ju dakord? Po, si rregull duhet jetë, realisht, po që Rachela besoj se nuk në asnjë vend, në asnjë shkollë nuk është se është aplikuar që të merret mendimi i fëmijëve, i prindërve për fëmijët e tyre. Në që në fundit janë fëmijët e tyre, kanë të drejtën legjitime për të marrë vendime që i takon pa atyre fëmijëve. Kështu që është për momentin është fëmijën time kam shumë të vogël, është në hapat e para, është në çerdhe dhe unë marr informacion të detajuar mbi çdo orë që ai është në çerdhe. Ndonjëherë e bëj edhe me imponim. Sepse e shoh të drejtën time këtë që ta di çfarë vjershe dëgjoj, çfarë muzike, çfarë ushqimi, çfarë aktiviteti. Sepse unë ai është shumë i vogël që të tregoj mua si kaloi ditën, atëherë është detyra e edukatorëve që të më informojnë mua mbi ditën e fëmijës tim dhe kjo kulturë që është në çerdhe që edhe pa e kërkuar unë shpeshherë informacioni më vihet në dispozicion. Me sa kam marrë informacion edhe në kopësht, flitet me prindrit në lidhje me aktivitetet që bëjnë fëmijët, pse të mos vijoj kjo kulturë edhe në hapat e tjerë, në shkollë 8 vjeçare dhe më kështu 9 vjeçare. Nuk e di në se vetë mësuesët kanë informacion të detajuar rreth këtyre aseteve që i vijnë nga jashtë, apo dhe ato vetë janë të paprigatitur dhe e marrin në momentin e fundit, si në rastin e pyetësorit, ndoshta dhe ato vetë janë gjendur përballë këtij formulari të paprigatitur
dhe përpasoj nuk i është komunikuar dhe prindërve se ndonë se vetë mësuesi është i paprigatitur për atë çfarë hyn. Është ajo indiferenca që e thash, mjafton që ky është bërë jashtë shtetit, e bëjmë edhe ne dhe me një procedurë të kaloj ky dhe kaq. S'ka as filtra, e arsimit aq e hapur me drejtuesit e shkollave, siç janë drejtorët, drejtoreshat, mësuesët dhe pastaj se nëse informacioni vjen nga lart, poshtë atëherë edhe drejtorët, mësuesët, profesorët mund ta kalojnë tek prindëri, por nëse këto gjenden të pa përgatitur, mund t'i vinë informacioni pa përgatitur, atëherë edhe kjo nuk mund të Rashela, kemi raste të tilla ku vetë mësuesët kanë qenë të pa përgatitur për atë çfarë i ka ardhur nga jashtë, si në rastin e formularit. Në rastin e formularit unë përmenda edhe pak më herët, fakti që ne po flasim për Ministrinë e Arsimit, për faktin që ky si formular është plotësuar nga nxënës të shkollave, pra të moshës 11, 13 dhe 15 vjeç, por realisht Ministria e Arsimit në këtë rast është bashkëpunëtore. Pra është kryer në ambientet e këtyre shkollave dhe sigurisht ka pasur edhe ekspert të arsimit, por që institucioni i cili është marrë pra me aplikimin dhe që ka mbledhur në fund të dhënat është Instituti i Shëndetit Publik. Pra që flasim për një institucion tjetër i cili ndoshta filtrin e parë do kalonte atje për sa i përket formulimit të pyetjeve, ndërkohë që po flasim për një institucion i cili ka kryer zbatimin, që zbatimin ndoshta në këtë rast mund të mos jetë edhe përgjegjësia e drejtë e Ministrisë së Arsimit. Janë bashkëpunime që ndodhin mes institucioneve. Mirë, po që duhet të informohen më përpara dhe vetë drejtuesit e shkollave për të arritur pastaj informacionit tek prindërit, se nëse nuk marrin ato informacionin, pastaj dhe prindërit e kenë më të vështirë për të marrë informacion, përballen me deklarata siç ndodhi në rastin në fjalë që doli deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi, doli me zë e me figurë, duke thënë që është një skandal i madh dhe realisht është një skandal i madh. Pastaj kemi reagime të shumta nga ministria, nga prindërit, ndërsa nëse ne do të kishim një informacion më të detajuar, besoj se nuk do kishim reagime të tilla dhe çdo prind do merrte përgjegjësinë nëse don ose s'don dhe nëse nuk donte, të kishte të drejtën për ta tërhequr fëmijën e vet, që të bëhesh pjesë e këtij studimi që na vjen. Fakti që Ministria e Arsimit është bashkëpunëtore në këtë rast nuk e heq atë nga përgjegjësia, pasi lejen Institutit Shëndetit Publik ja ka dhënë Ministria e Arsimit që të kalojë në shkolla. Se pashtu çdo institucion apo çdo grup interesi po shpërndante nga formular dhe po e fuste në shkolla, gjë që është e pamundur, të kalosh filtrin e ministrisë njëra apo jo. Janë, në fakt po, unë e përmenda që sigurisht që aty ka pasur edhe ekspert Ministrisë së Arsimit që janë përfshirë, por që po them, filtrin e drejt për drejt ndoshta nuk e ka pasur Ministria e Arsimit, dhe nëse, sepse po flasim për çështje që janë shumë institucionale, dhe nëse vjen një studim i cili duhet aplikohet i plot, dhe ndoshta edhe të tilla filtrime janë të ndaluara për të bërë, atëherë ti ose do heqësh dorë, po them totalisht nga ky lloj studimi, ose nuk e të drejtë ndërhysh, ose nëse por nuk pranohet duke qenë se nëse ne hiqnim dorë fare nga ky studim, për çfarë penalizohesh shoqëria shqiptare? Pikërisht për faktin që ne nuk jemi të informuar mbi të dhënat që dalin nga këto, sepse në këtë formular ne po referohemi vetëm disa pyetjeve, ndërkohë që kemi arritur për të shkuar te këto pyetje, kemi kaluar pra edhe 45 të tjera, të cilat kanë dhënë informacione shumë të rëndësishme për sa i përket shëndetit të fëmijëve. Por që ne ndalojmë te këto, sepse këto lidhen ndoshta e pak edhe me moralin ton shoqëror dhe ne kryesisht këtu e kanalizojmë si çështje, pra nëse duhet apo jo, se nëse flasim për një shoqëri tjetër ku aplikohet një nga 45 që aplikohet, ndoshta nuk është fare nevoja ta shtrojmë këtë si çështje. Pra, ne nuk e dim, ato mund të jenë një sasi të dhënash vërtet shumë të rëndësishme, aq më tepër që aplikimi nuk është ky vit i parë që po bëhet. Dhe unë këtu kam pikë pyetjet e mia sigurisht. Megjithatë, nëse flasim pra për një studim të tillë nga ana institucionale, besoj është korrekte aplikimi për sa i përket pra i plot ashtu siç është marrë, pra implementimi i plot për të qenë pjesë e një studimi global, por nëse i referohemi pastaj
në mënyrë specifike këtyre pyetjeve, unë nuk e di nëse të njëjtat pyetje janë bërë dhe jashtë dhe ne kemi të njëjtat kritere, por që në informacionet e mia, organizata botërore e shëndetit nuk lejon që tilla pyetje, të cilat nuk kanë një kuadër shumë të përgjithshëm në lidhje me marrëdhënie seksuale, të jenë kaq të detajuara. Rëshila, a kemi informacion neve se sa përqind e 15 vjeçarëve shqiptar kanë kryer marrëdhënie seksuale? E kanë si eksperiencë të njohur këtë? Ka informacion? Ministria e Shëndetësisë, por edhe ministri të tjera që merren me realizimin e studimeve që ndodhin në Shqipëri, që të nxjerrin një përqindje. Unë nuk jam në dieni, sigurisht që studime ka, nuk e di nëse janë të specifikuara pra për këtë, sepse kjo doli sigurisht në bazë të këtij formulari, studime ka. Unë vetë konkretisht nuk sepse ne nëse do kishim 15 vjeçar të cilët e kanë nisur aktivitetin e tyre seksual, deri diku dhe mund të mirëkuptoheshin këto pyetje, po nga ajo që ne hasim në përditshmërinë tonë dhe nga informacionet që unë kam për shoqërinë shqiptare, nuk më duket ky numër kaq i frikshëm që të jetë pothuaj 90% e 15 vjeçarëve kanë kryer marrëdhënie seksuale, dhe atëherë mund ta toleronim këtë 10% për hatër të këtij studimi, po mua nuk më duket që të jemi në shifra të tilla. A ishte Shqipëria gati për të patur një formular të tillë nëpër shkolla? Përpos problemeve të gjitha që mund të hasim një shoqëri e tërë, në shkolla ne jemi shoqëri që kemi shumë probleme, kemi probleme nga më të ndryshmet. A është gati, a jemi gati ne për të futur formular të tillë për të marrë informacione të rënda, mund të themi? Flutur, kur unë shikoj 12 vjeçar për shkak të sektorit që mbuloj, shoh shumë dëndur që kemi vetvrasje të fëmijëve. Kemi rastet të fëmijëve të abuzuar nga dhuna fizike, psikologjike, edhe seksuale, madje edhe në ambientet e shkollave. Kur kemi këtë realitet, ku ne duhet të forcojmë në rast të parë institucionin e mësimdhënies, po të forcojmë edhe rolin e psikologut në shkolla, pasi një psikolog bën orë të veçanta në disa shkolla, edhe ka një numër të madh. Unë mendoj që do ishte më frydhënëse për fëmijët që të ketë edhe formulare, edhe studime, që t'i shërbenin atij për këto gjëra, që fëmijët të ulnin nivelin e stresit, që të mos kishte më vetvrasje fëmijësh. Të krijohej një marrëdhënie besimi me psikologët, që një problem që kishin në familje, një problem që kishin për shkak të bulizmit, kemi dhe bulizmin, për shkak të marrëdhënieve të vështira që kanë me mësues të caktuar, të forconim më mirë këto, sesa të nisim me eksperjenca seksuale që mund të jetë zhëja e problemeve shqiptare. Kemi një alfabet të gjithën që duhet të zgjidhem me fëmijët, prandaj më duket shumë e tepër. Edhe them që prevalon më shumë çdo lloj problemi tjetër se sa kjo. Më duket shumë e tepër që është bërë. Në fakt, unë mendoj që përgjigjen edhe reagimi i prindërve, që nuk e mirëpriti këtë si gjë, ndoshta edhe për shkak të asaj pjesës morale të shoqërisë sonë, pra kjo besoj që ishte përgjigja për pyetjen që drejtove konkretisht. Mendoj që të tilla pyetje, përveç se cënojnë tashmë për të kaluar, se unë mbaj pak edhe anën institucionale, duke qenë se ne nuk kemi përfaqësues dhe si e sektorit sigurisht që për të përmendur të paktën ato informacione të cilat unë kam për hir të punës time të përditshme. Por në gjykimin tim personal, absolutisht që kjo ka qenë cënim i të drejtave të fëmijëve për të pyetur për gjëra kaq intime në një moshë tmerrësisht shumë delikate, flasim për 15 vjeçar, ku formimi i tyre seksual ende nuk është i plot, kur kanë nevojë sigurisht për një dozë informacioni e cila jepet në mënyrë shumë, po them, të moderuar, por edhe në sasinë e dur, dhe për këtë pikë ndoshta mund të ketë një balancim midis pjesës familjare dhe pjesës së shkollës, por që sigurisht me ndihmën ndoshta edhe të psikologëve për eksperiencat e tyre të para seksuale, të cilat ne nuk i përjashtojmë absolutisht që të kenë ndodhur në një përqindje në moshën 15 vjeçare, por të tilla detajime sigurisht që un jam pro që edhe të mbahen nëse do ketë një hulumtim të mëtejshëm për të gjetur edhe përgjegjësit e kësaj situate, sigurisht që do isha pro që të mbaj edhe për sa i përket
anës ligjore, pra një qëndrim dhe juridike për pasojë që mund të jenë shkaktuar, që sigurisht i takojnë më shumë psikologëve. Në fakt, do ketë nesër një person përgjigjës i cili ndoshta edhe mund të... Nga eksperienca për të tilla gjëra nuk është mbajtur ndonjëherë përgjegjësi, sepse ky nuk është rasti i parë që cënohen të drejtat. Rastin konkret, po flasim për fëmijët, po janë shpërndar formulare që kërkonin të dhëna të detajuara për origjinën e, për jetën e, për gjithçka, edhe si përfundim ose është tërhequr institucioni ka tërhequr formularet, ose është kaluar në heshtje dhe përgjegjësi nuk është mbajtur. Nuk jam shumë optimiste për këtë situatë, sigurt që nuk do mbajë përgjegjësi askush dhe do fshihen pastaj që është bërë në vende të tjera të botës. Them një rast konkret. Para më pak se një muaj, në gjithë policinë e shtetit u shpërndai një formular ku përveç të dhënave trupore që kërkoheshin, gjatësinë e këmbës, të duar, të shpatullave, për efekt të uniformës verore që punojësit e policisë do kishin, kërkoheshin dhe të dhëna në lidhje me origjinën e familjes, origjinën e nënës, origjinën e babait, e trungut familjar, me pak fjalë. Më ra në dorë ky formulari dhe si gazetare që jam, më lindi pyetja, mirë, këto për masa trupore i kuptoj që do jenë për uniformën, por origjina e nënës për çfarë lidheshe me uniformën? Dhe më është dashur, kërkova dhe ndihmën e Rashelës, për se më thanë që ishte një studim dhe ky, dhe më është dashur të punoj për një javë për ta kuptuar për çfarë ishte ky formulari dhe s'lidheshte fare me uniformën, siç u ishte thënë punojësve të policisë, po ishte me një studim që të dimë si e kemi flotën e punojësve të policisë. Dhe kjo fshiheshe pas fjalës studim, që në bashkëpunim me Rashelën kërkuam institucionet, po studimin nuk e gjetëm si përfundim. Dhe kur kjo ndodh me policinë e shtetit, mendoj çfarë ndodh me fëmijët, çfarë informacion mund t'ju merret atyre në fjalën studim. Do me thënë nuk arritët ta zbulonit se... Jo, na thanë që është një studim për të parë antropometrin e flotës policisë, po studimin nuk e gjetëm. Thanë që ishte bërë në 2007 dhe tani po implementoheshin të dhënat, po plotësoheshin me të dhënat të reja pasi janë krijuar sektor të ri në polici, janë futur më shumë femra dhe është domosdoshme që të futen të dhënat të reja, po si përfundim nuk e gjetëm. Gjëra çuditshme ndodhin në Shqipërinë tonë të dashur. Në fakt, ti rikthehemi edhe një herë temës, edhe kjo që ne do të hapim tani lidhet sërish të me shkollat. Para disa kohësh, komuniteti LGBT mori një fushat me leje të Ministrisë Arsimit për të bërë orë të hapura në shkollë dhe për të biseduar me fëmijët për shkak të bulizmit, për shkak të orientimit seksual, në qoftë çfarë orientimi seksual kishin dhe a ndihen këto të persekutuar nga kjo orientim seksual që këto mund të kenë. Në fakt pati reagime të shumta, pati dhe reagime të shumta dhe nga politika, të cilët u ndanë në dy grupe, pro dhe kundër. Reagimet ishin të ashpra. Arritëm në një konkluzion që në disa shkolla u arrit që ky komunitet të kishte orë të hapura me fëmijët, në disa shkolla nuk u lejua për shkak të prindërve që i zunë prit, por edhe të një shkollë më duket Naim Frashëri në mos gaboj, Sami Frashëri në mos gaboj, që drejtoresha heroike u quajt në atë kohë, nuk i lejoj që të kalonin pratë Gunederës, pa kaluar mbi trupin tim, siç tha dhe ajo. Si u duket në fakt e gjithë panorama e këtij komuniteti i cili kërkon me patjetër për të marrë nisma të tilla, për të shkuar, për të folur me fëmijët, duke qenë se fëmijët janë në një moshë delikate dhe që janë të paqëndrueshëm tek ajo çfarë ndjejnë, por dhe tek ajo çfarë thonë. Unë kam bërë një reagim publik edhe për këtë, jam shprehur kundër, po këtë daljen time kundër ndajt kësaj praktike në shkolla, dua që ta saktësoj që nuk ka të bëj fare, unë nuk e paragjikoj këtë komunitet, është zgjidhja e tyre, orientimi i tyre, i respektoj në atë që janë, por edhe ky komunitet duhet të respektoj komunitetet e tjera, në këtë rast komunitetin e shkollës, fëmijët. Ai komunitet ka të drejtën e vet, bën zgjidhjen e vet, që të pëlqej ka orientim të doj, por kjo nuk i jep të drejtën atyre që ata të cënojnë fëmijët.
nën kauzën që ata të mos diskriminohen për orientimin e tyre, ata të kapin targetin më të dobët që është fëmia. Dhe sipas tyre, nëse këta fëmijë prezantohen me këta njerëz që janë pak ndryshe nga të tjerët, ata kur të rriten nuk do t'i paragjykojnë. Dhe në optikën e tyre ata janë në rregull, sepse mendojnë për të mirën e tyre. Po a e mendojnë ata që e mira e tyre është në të keqe të fëmijëve? Sepse një fëmijë ende nuk është njohur me seksualitetin e vet. Nuk e di në një fëmijë që nuk ka kaluar pubertetin, nuk e di në dashuron një vajzë apo dashuron një djalë. Pse nën kauzën tënde ti do ta bësh akoma më konfuz këtë fëmijë, që të mos zgjedh naturalitetin e vet, edhe ti njoh gjërat kur t'i vi koha. Unë jam kundër që ky komunitet të bëjë orë të hapura, aq më tepër tinës pa ndjenin e prindërve, përsëri pa ndjenin e prindërve ndodhin këto gjëra në shkolla. Po, dhe kjo është marrë vesh spontanisht nëpërmjet rrjeteve Si sociale. mundet që të shkojë një komunitet dhe të thotë është në modë të jesh lesbike? Ti thot një fëmijë 13 vjeç, 14 vjeç. Kjo për mua është e papranueshme dhe jam kundër, jo vetëm këtij komuniteti, po edhe çdo komunitet tjetër të shkojë në shkolla. Fëmijët nuk është e nevojshme që të njihen me këto gjëra. Fëmijët njihen në kurrikulat mësimore që të respektojnë tjetrin, ta pranojnë si ai është dhe kaq mjafton. Thash, ka shumë probleme të tjera në shkolla, kemi bulizëm mes moshatarëve, Kemi të varfër deri në skamje. Gjykohet tjetri se ka syze, gjykohet tjetri se nuk ka iPhone 7, të zgjidhim këto probleme njerë, që fëmijët kanë divergjenca mes njëri tjetrit, pastaj të kalojmë, do ketë kohë që të njihet fëmia dhe nëse ne rrisim një qytetar të denjë dhe me kulturë, ai vetë do e ketë natyrshëm që mos paragjykoj tjetrin se ai është i një komuniteti LGBTI. Nuk është e nevojshme që ky komunitet të shkojë në shkollë që të ulet diskriminimi. Diskriminimi ulet duke rritur qytetar të denjë, qytetar të formuar, dhe jo qytetar të cënuar që në bankat e shkollës. Është për mua e pa tolerueshme dhe unë nëse do e isha pjesë e një bordi, do preferoja që të prindërve. Pa diskutim. Dhe Ministria e Arsimit edhe për këtë duhet të mbajë përgjegjësi. Si mundet që t'japësh leje që një komunitet të shkojnë të bëjë orë të hapura, po çfarë janë orë të hapura? Që çdo komunitet të kalojë dhe të bëjë propagandë, se për mua kjo është propagandë. Po sikur të mblidhet çdo komunitet, më fal, të mblidhet çdo komunitet që mbron një kaos të caktuar dhe të gjejë stre tek shkollat për kauzat e tyre, me që fëmijët janë ajo target group që mund të përpunohet më lehtë, mund të ndjek kauzat e tyre dhe e bëjmë kështu çdo komunitet, me që këta LGBTI nuk kanë asnjë vlerë më shumë se çdo komunitet tjetër. Mund të jetë komuniteti musliman, katolik, ortodoks, një po them protestant, edhe çdo komunitet tjetër fetar ose jo fetar, dhe po shkojmë në shkolla dhe bëjmë propagandë për çdo kaos. Në fakt, komuniteti musliman dhe komunitetet e tjera kanë qenë kundër këtij komuniteti për të organizuar orë të hapura në shkolla dhe për t'i dhënë fëmijëve njohuri për sa i përket këtij komuniteti dhe njohurive të tjera. E kisha kundër që ky komuniteti LGBTI nuk ka asgjë më shumë se sa komunitetet e tjera, përkundrazi ka më pak. Po, sigurisht që po. Plus dhe atëherë përderisa në shkollë nuk lejohet që të bëhen orë të hapura me komunitetet fetare, shumë nderuara. Sepse e quajnë cënim. Pse se në fakt shkolla është laike dhe deri tani nuk kemi informacion në jepet apo jo në shkolla jo, nuk kemi informacion, po është thënë që realisht në shkolla do vihet një libër që t'i njohi fëmijët me njohurit fetare, por që deri më sot nuk është bërë. Njëherë Ministria e Arsimit para 2 vjetësh dha lajmin e mirë që po do të futet në shkolla, por që deri më sot nuk është futur. Pra, edhe ne jemi për këta dhe tërhiqen. Diskriminuar në këtë rast. Dhe tërhiqen për këta se kanë parimet e tyre. Ndërkohë që për LGBTI-n dyert janë të hapura, futuni, bëni propagandë sa doni, kjo është e tepërt.
Nuk duhet të bëhet. Megjithatë, unë do doja qëndroja, po them, larg fjalëve censurim, që është në mod të jesh pjesë e komunitetit LGBTI, apo që ato kanë bërë propagandë. Adoleshentët pat kanë luajtur me këtë pjesë. Edhe sot ke adoleshentë të cilët vazhdojnë të luajnë me pjesën që është trend, të jesh e tillë, është trend shoqërohesh po femër me femër, të vishesh, të krifesh, domethënë janë gjëra që të rriti marrin për modele që në pamjen parë dhe pastaj edhe më tej duke imituar. Po nëse flasim për modele mund të marrësh këdo. Po jo në momentin që ta ofrojnë, se këtë ta kanë ofruar, ta kanë sjellë deri në shkollë dhe ti po bën orë të hapura me të për të folur drejt për drejti me këtë grup njerëzish të cilët janë të paprigatitur dhe të paditur në një farë mënyrë, në thojza kjo, sepse për faktin për ato pjesë që do flasin janë akoma shumë të vegjël për t'u informuar. Pra, është informim shumë para kohe që duhet ndodhi. Edhe që e kanë të detyruar është një farë është detyrim në një farë mënyre, se e ke modelin para syve. Sido që tjetë, unë në fakt në të gjithë këtë situatë shikoj një problem të cilën në fakt e shumë më shumë edhe këtë problem institucional të cilën në fakt do ta them pas pak, sepse duhet trajtoj, po them për plotësuar ndoshta disa informacione të cilat unë i kam për faktin që e kam ndjekur edhe këtë si temë. Po t'i marrim të gjitha këndet e diskutimit të orëve të hapura të LGBT-s. Kjo nga ana e Ministrisë është thënë që ka qenë është pjesë e një strategjie kombëtare për barazinë gjinore 2016-2020, pra që bëhet në kuadër edhe të respektimit të drejtave të njeriut dhe duhet thënë që në të gjitha, po them, konventat së fundmi është edhe kusht pra që ky si komunitet duhet që të ketë disa lloj të drejtash për të qenë edhe pjesë e legjislacionit në rang europian edhe që përcaktojnë konventat për mbrojtjen e drejtave të njeriut, pa hyrë në detaje sepse sigurisht që ne nuk kemi pjesë. Por me atë, çka është thënë pra nga anëtarët të këtij komuniteti që kanë marrë pjesë në këto diskutime, por edhe nga ana e fëmijëve, ka qenë një diskutim i cili është bërë më shumë në rang, po them, të temës së bulizmit, të paktën e cituar prej tyre dhe të diskriminimit. Pra, ka persona të cilët i përkasin këtij komuniteti nëpër shkolla dhe diskriminohen, por kjo nuk përjashton fakti që fëmijët diskriminohen edhe për hir të paraqitjes së tyre fizike. Pra, ke syrin e madh, aq më tepër që shoqëria, aq më tepër që ne si shoqëri e kemi tmerrsisht të tejskajshëm të akumuluar bulizmin e cila na shfaqet në forma më të tmerrshme të dhunës, dhunimit tjetrit e tjerë e tjerë. Pra, në këtë kuadër se organizohen orë të hapura të cilat kanë qëllimin për të folur kundër diskriminimit që mund t'i bëhet një komuniteti ose një komuniteti tjetër. Aty mund t'ishte edhe një komunitet, ose po them nga minoriteti rom, minoriteti qusor rom, mund t'ishte nga një komunitet secili tjetër. Do të thënë jo pikërisht komunitetit LGBT, i cili të merresh me këtë me orë të hapura të nxënësve. Pra, Ministria e Arsimit duhet të punojë për të gjetur mundësitë për të organizuar orë të hapura, po jo në kurriz të komuniteteve të ndryshme, të cilët ndoshta mund t'i përdorin pastaj dhe për qëllime vetjake këto orë. Këtu do ndaloja për të kaluar pastaj tek ajo që unë shoh si shumë problematike. Fakti që tani po trajnohen, në fakt ka sa kohë që po trajnohen mësuesit, po trajnohen ekspert, psikologët, pra po merren thellësisht me këtë pjesën e diskriminimit, largimit të stereotipeve, pra krijimit të stigmave për persona të ndryshëm e tjerë. Por, duhet thënë që edhe në bazë të raporteve, unë kam në fakt edhe një raport i cili është shkruar nga ambasada Pink edhe në bashkëpunim me ambasadën amerikane, ku ka edhe shifra që edhe vetë mësuesit, të cilët ndoshta kanë qenë edhe pjesë e këtij trajnimi, pra tregojnë që pjesa më e madhe e tyre janë indiferent ndaj diskriminimit që i bëhet antarëve që janë të këtij grupi, që janë nxënës të shkollave të mesme. Pra ndoshta është parë arsyeshme nxënës që janë të këtij komuniteti në shkollat tona. Po ne nuk e përjashtojmë këtë. Jo, do me thënë, ka një numër, e kisha fjalën, janë të deklaruar nxënës
Po, të tilla raporte janë, besoj unë, edhe shumë delikate. Po them që janë krejtësisht konfidenciale dhe unë nuk besoj që po edhe nëse janë nuk jepen. Por ku e shikoj unë problemin e madh që në fakt me gjithë kërkimet e mia nuk besoj se kam pasur një përgjigje të saktë të gjithës. Është fakti që komuniteti LGBTI në këtë rast, por edhe çdo komunitet tjetër, që mund të jetë i pritur për të dhënë këto orë të hapura. Kalojmë pikërisht te kjo pjesa e filtrimit. Pra, ato duhet të kenë dorëzuar absolutisht një platformë e cila është miratuar fillimisht nga Ministria, pastaj nga Këshilli i Ministrave, që është bërë pjesë e kurrikulës dhe tashmë zbatohet. Fakti është që ne nuk kemi realisht këto antar të komunitetit, pra që është marrë përsipër ky lloj informacioni të ndahet pikërisht nga kjo. Dhe këtu është ajo që ne themi, a ka pasur propaganda apo nuk ka pasur propagandë? Pra te kjo pikë, sepse nuk është sqaruar çfarë informacioni është lënë në dorë këtyre antarëve të LGBTI-s që të ndajnë me fëmijët. Pra, nëse ti ke aty, po them unë, në një situatë hipotetike, dhe këtë po e them sepse mendoj që do ishte shumë mirë që ne si antar, po them, ose si komuniteti medias, për faktin që e bëm publike këtë gjë, për faktin që u morëm kaq shumë, ndoshta të kishim të drejtën edhe të futeshim në një orë për ta parë konkretisht, dhe në rast se ne dezinformojmë, atëherë të informojmë drejt. Në rast se ne kemi dhënë informacione që nuk janë, atëherë hajde ti themi dhe të mos shkaktojmë edhe alarmet kota. Por fakti që ne nuk kemi informacione se çfarë kryhet në këto orë, pra janë ekspertët që i drejtojnë këto orë dhe është një përfaqësues i komunitetit që ndaj një eksperiencë personale. Dhe unë në këtë pikë nuk besoj se do hasja ndonjë problem. Nëse ti thua që unë kam një preferencë të tillë, por që këtë gjë në fakt për shkak të kësaj unë diskriminohem, ose të gjendesh një formë tjetër e cila mund të ishte ndoshta e pranueshme, por një grup i antarëve të këtij komuniteti që shkojnë atje, për cilin ne nuk kemi informacione konkrete, pra kemi informacione sporadike, qoftë institucionale, qoftë nxënësve që thonë kemi folur për diskriminimin, qoftë antarëve që thonë kemi folur për një gjë e cila është nëse e pranueshme, por sigurisht në këtë pjesë i merr me përqindje të reduktuara, sepse ato sigurisht do mbrojnë kauzën e tyre. Pra, për unë jam pro një gjëje dhe për këtë jam shumë e prerë, që çdo informacion në tilla orë duhet absolutisht të jetë e mirë përcaktuar në detaje, platforma që dorëzohet, që miratohet dhe informacioni të jetë transparent. Çfarë bëhet në këto orë, çfarë informacioni jepet, a është i miratuar nga ato që janë ekspert fushës, pra çfarë është e lejueshme, çfarë nuk është e lejueshme. Sigurisht unë mbaj këtë qëndrim e përmbledhur kjo për shkak të panoramimit të tërë të situatës, sigurisht që me këtë komunitet përsa i përket raportit, po them unë personalisht me këtë komunitet, absolutisht për mua njerëzit janë të lirë ta jetojnë fillimisht jetën, ashtu siç ato e mendojnë jetën, ashtu siç mendojnë që është e drejta e tyre për ta jetuar jetën, qoftë kjo me një partner të një gjinie tjetër, qoftë ajo me një partner të një gjinie të njëjtë. Megjithatë, në raportin institucional, unë do doja informacione shumë të përcaktuara. Unë nuk e di nëse ne do kishim një reagim të tillë, nëse do ishte ndoshta një komunitet rom, një komunitet tjetër, se ne zakonisht edhe i stigmatizojmë të tilla komunitete, dhe ndoshta kjo na vjen edhe për shkak të asaj që ne diskutuam pak përpara, se ju më kotu lidhen të dyja temat. Pra, të anës morale që ne kemi kundrejt këtyre temave shumë të ndjeshme. Megjithatë, unë mendoj që kur bëhet fjalë për një institucion, për cilën aq më tepër një institucion ku akoma ekziston varësia pritërore, informacioni duhet të jetë i hapur dhe i mirë përcaktuar. Rachel, që të sqarojmë të kjo pjesa, edhe unë e respektoj shumë këtë komunitet për zgjedhjet që ka bërë dhe jam pro edhe legjislacioni që është bërë në Shqipëri për mbrojtjen e tyre, pasi është për shkak edhe të, po them, pas viteve 90 është folur hapur për këtë komunitet dhe janë ngritur disa struktura. Ai është shumë i paragjykuar, madje edhe i dhunuar, unë vetë në punën time më është dashur që të raportoj për raste që njerëzit janë dhunuar deri në nivele të frikshme, kur është dhunuar vetëm se ka shprehur hapur orientimin seksual. Dhe për këtë
Unë jam shumë dakord që ata të mbrohen, që të ketë një legjislacion në favor të tyre, por jam kundër që ata ta kërkojnë të drejtë në shkolla. Tash, ne mund të bëjmë, nëse ata kanë folur për bulizmin edhe për diskriminimin në këto, atëherë ne mund të ngrinim një po them komunitet ku të kishte nga shumë komunitete antar. Për shembull, diskriminohen edhe romët, edhe egjiptianët, diskriminohen edhe ata personat me aftësi të kufizuar. Atëherë mund të bënim një komunitet ku grupet që janë më shumë të paragjykuara të kishin përfaqësuesit e vet, të ndërtonin një platformë më të gjerë, jo vetëm ata që diskriminohen për orientimin seksual, por edhe për faktorë të tjerë, dhe mund të bëheshin orë pa diskutim të hapura. Pse duhet të gjitha këto të përplasen në shkolla? Nëse janë në favor të, sepse Rashila e ceku që bulizmi është në nivelet larta, atëherë për të ulur nivelin e bulizmit, për të ulur diskriminimin mes nxënësve, mund të bëheshin këto gjëra, por gjithmonë në monitorim. Jo vetëm të orientohemi drejt atyre që diskriminohen për orientimin seksual, sepse kjo mund t'jap efekt të kundërt tek fëmijët. Dhe që ne kemi dhe të tjerë që komunitetet të tjera që ndoshta janë më shumë të diskriminuar se sa komuniteti i LGBTI-s për sa i përket orientimit. Në fakt, a janë të diskriminuar? A është i diskriminuar ky komunitet? Flitet shumë. Si e shikoni në optikën tuaj? Unë e thash, për shkak të punës time më është dashur që të raportoj për raste ku njerëzit janë dënuar deri në nivele të frikshme, vetëm se kanë shprehur hapur orientimin e tyre seksual. Janë të dënuar, të paragjykuar, të diskriminuar, por ka dhe një gjë tjetër. Kjo është e vërtet, por në këtë kauzë ata edhe viktimizohen shumë, edhe imponohen ndaj komuniteteve të tjera. Se ka raste, pa diskutim atje dhe familja e tyre kur njihet me këtë gjë, për shkak se kemi të vështirë si shoqëri që ta pranojmë këtë komunitet, ka reagime të dhunshme edhe nga vetë familja e tyre që i mohon, i nxjerrja shtëpisë, komuniteti, po them, biznesi nuk e pranon, ta ketë punonjës, shoqëria e nxjerr jashtë, ka probleme të tilla, po ka edhe këtë efektin tjetër që ky komunitet në këtë kauzën e të dhunuarit, të diskriminuarit, të imponohet, ndonjëherë edhe me dhunë, të imponohet, duke thënë që ne jemi, ne ekzistojmë, është kauza jonë, ndërkohë që mundet edhe të jetonin jetën e tyre në atë liri që ju ofron Shqipëria. Në ditët e fundit, komuniteti LGBTI-s ka bërë një kërkesë parlamentit shqiptar për të ndërhyrë në kodin e familjes. Si e shikon këtë, Dorian, si e mendon, domethënë ndërhyrje në kodin e familjes për ndryshime? Po, mund të flasë se unë do flisja në emocion në këtë rast, se unë jam kundër prekjes familje. Atëherë bëra mirë që ndërhyva, edhe për ta sqaruar pak, sepse kam parë edhe nga ana e mediave që ka pasur ndoshta një kuptim të kuptuar jo të drejtë të asaj çka është kërkuar në rastin e projektligjit. Megjithatë, edhe kërkesa që sapo në fakt është e drejtë, sepse ka pasur në fakt së fundmi është hapur edhe një fushat për barazinë në martesë, e cila çka rrjedhimisht të çon tek prekja e kodit familjes, po përqendruar tek pjesa e projektligjit që është dorëzuar në parlament. Në fakt ai është një projektligj i cili nënkuptonte deklarimin e identitetit gjinor. Pra, që do të thoshte, kryesisht për personat që janë transseksual, të cilët ndoshta deri në një moshë caktuar, deri në një moshë caktuar, ndoshta edhe nuk janë të vetëdijshëm për seksualitetin e tyre. Qoftë kjo edhe nga ana biologjike. Dhe është caktuar një moshë 14 vjeç, që është mosha, po them, limit, ku ato kanë mundësinë për pas kësaj moshe që të drejtohen në gjendje civile dhe të bëjnë një vetë deklarim të asaj çka ato ndoshta ndihen shpirtërisht, emocionalisht, po edhe nga ana fizike dhe aq më tepër edhe për ato persona të cilët ndryshojnë, bëjnë ndërhyrje të gjinisë tyre për të kaluar pra nga një gjini në një gjini tjetër. Pra, kërkesa që
Ato kanë bërë të paktën për momentin. Nuk është që tek certifikata e familjes, përveç femër dhe mashkull të shtohet edhe një kategori e tretë. Pra nuk ka qenë kjo kërkesa, të paktën për këtë që po flasim. Ka qenë fakti që nëse dikush bën një ndërhyrje, të ndryshohet. pra të ndryshoj, po nëse ai ka qenë deri në moshën 14 vjeç, ka qenë djalë ose deri në një moshë caktuar ka qenë djalë, ka vendosur për pjesën e tij emocionale, shpirtërore, fizike të kthehet në një gjini tjetër, është ndjer një gjini tjetër, atëherë të bëj gjithë këto ndryshime dhe nga ana ligjore figuron një gjini që ai nuk ndjet dhe nuk është realisht, sepse nëse ti fillon edhe merr hormonet, të cilat i përkasin një gjinie tjetër, pra ti vazhdon dhe bëhesh pjesë e asaj gjinie. Dhe për këtë kërkesë, të them drejtën, unë nuk gjej kundërshti e formuluar në këtë formë. Nëse do kishim një formulim tjetër, ndoshta do kishte vënë për diskutime. Diçka jo natyrale, nuk di të them në është e drejta apo e gabuar. Tek e fundit secili duhet jetoj jetën siç e ndjen dhe përderisa ai merr përsipër riskun që të kryej gjithë ato operacionet, kaloj kalvarin e hormoneve për të bërë një gjinie tjetër. Se bëhet dhe me letra kur ai jeton si një gjini tjetër, nuk është ndonjë problem i madh, por gjithsesi është diçka jo natyrale, diçka. A mund të jetë kjo fillimi i ngacmimit për të kaluar më tej në kodin e familjes? Deri në këto nivele nga nuk shkallët deri në këto nivele më duket pjesë e drejtave të njeriut, që secili të jetojë edhe të identifikohet me atë që vetë jeton edhe ndjen. Po, nëse shkojmë tek other, që të shtohet edhe një kategori tjetër përveç femër dhe mashkull, një gjini asnjanse, në fakt kështu është pasqyruar në media që përveç gjinisë mashkullore femërore të ketë dhe një gjini të tretë, e cila do të emërtohet gjini asnjanase. Unë jam shumë kundra kësaj, sepse dalim përtej naturalitetit, dalim përtej asaj që Zoti vetë ka krijuar Evën dhe Adamin. Nuk krijoi Zoti dhe një të tretë që nuk e dinte çfarë ishte. Edhe që cënohet ajo qeliza bazë e familjes dhe e shoqërisë, që nëse ne nuk kemi çiftin, atëherë nuk kemi vjushmëri. Nuk e them këtë vetëm për këtë familjen, se mund të kemi një çift edhe siç ky komunitet e ka me të njëjtën gjini. Po gjithsesi këta janë një çift, bëjnë një familje. Kurse kur kemi këtë gjinin asnjanse që nuk e di çfarë është, bëjmë një çorap të madh. Edhe unë jam shumë kundra. Kodi familje duhet jetë kështu siç është, edhe ne duhet ta ruajmë. Dhe këtij komuniteti t'i japim hapësirën që ai dëshiron, po ashtu ti kushtojmë rëndësi edhe komunitetit atij më të madhit. Ne duhet ta forcojmë familjen, e cila për shkak të tranzicionit të gjatë që pati shoqëria apo edhe të shumë faktorëve të tjerë është dëmtuar. Edhe unë mendoj që përveç këtyre komuniteteve që ngrenë kauzat e tyre, edhe ne si komunitet akoma më i madh duhet që të bëjmë fushata për forcimin e familjes. Po shohim raste ku kemi krim brenda familjes, babai vret nënën, fëmia vret prindrit, e të tjera, dhe këto janë dramat më të mëdha se sa një diskriminim në gjykimin tim. Edhe prandaj si shoqëri ne duhet të forcojmë familjen. Duhet të forcojmë familjen duke kapur çdo antar të saj, të forcojmë rolin e shkollës që në edukimin e fëmijës, të sjellim prindrit më afër, të shtojmë rolin e psikologut, që ne të kemi një familje të shëndetshme. Dhe nëse ne kemi një familje të shëndetshme, ajo familje e shëndetshme nuk rrit një fëmijë të shëndetshëm që nuk diskriminon askënd, sepse ai vetë është i plotësuar në të gjithën. Edhe besoj se Chelsea për shumë gjëra, edhe për bulizmin, edhe për dhunën, edhe për çdo lloj gjë tjetër, është forcimi i familjes. Po, saktë. Po, Rachel, ndonjë gjë të fundit, jemi në fakt në mbyllje të emisionit, në një mesazh të fundit nëse ke? Të them të drejtën, kjo është temë shumë e gjerë,
shumë e gjerë dhe shumë subjektive. Ne mund të kalojmë edhe në komente sa emocionale, racionale etj. Megjithatë, mesazhi më i madh që mund të jepet sigurisht që primare është dashuria. E thënë në forma të tjera që Doriana e miksoi, pra me dy aspektet, qoftë atë shpirtërorin, qoftë atë të institucionit familjes. Në pjesën e të ndjerit, absolutisht. Unë jam pro asaj që njerëzit mjafton të duen, por jo në formën se si ato duen, apo me partnerin që ato zgjedhin, të jetë formë krejtësisht individuale, është gjë krejtësisht shpirtërore dhe nëse triumfon dashuria, për mua është krejtësisht në rregull. Megjithatë, nëse i hymë pastaj anës teknike të bërit një familje apo të forcimit një familje, atëherë do duhet të fillonim edhe të ndryshonim atë që deri sot kemi quajtur institucion të familjes edhe martesës, që është bashkimi i një gruaje dhe një burri që vendosin marrëdhënie ekonomike, shpirtërore, seksuale mes tyre etj. Prandaj unë deri këtu do të qëndroja, pra që të forcojmë dashurinë mes njerëzve, por që disa gjëra të cilat është vetë koha që i ka përcaktuar dhe familja është një gjë e forcuar prej kohësh dhe nuk mund të zhbëhet në këtë moment që ne flasim. Pra, ndoshta në një moment tjetër, në një epokë tjetër, duke qenë se jemi në evolim të vazhdueshëm, ne nuk e dim se cilat janë rrjethat që do marrë shoqëria apo qoftë dhe ekzistencat e jonë. Por në momentin që ne flasim, po flasim për këtë familje dhe ndoshta edhe ne vetë vim nga një familje e tillë, shumë gjëra ndoshta dhe nuk i kuptojmë, jemi rritur me fatin e madh të dashurisë, të pasurit dashurinë familje. Megjithatë, unë vijoj dhe mendoj që familja duhet respektuar për bazat e forta që ka dhe me ato kriteret të cilat janë përcaktuar prej kohësh dhe deri sot. Mirë, kemi mbritur në fund të emisionit, unë do ju falenderoj shumë, Dorian falenderoj shumë, Rachel gjithashtu, ishte kënaqësi e madhe që ju kisha sot në studion e emisionit Impact. Miq të nderuar, kemi mbritur në fund të këtij emisioni, unë do të uroja të kaloni një javë të këndshme deri në takimin e radhës. Deri atëherë, kalofshit mirë dhe mirë takofshim.